Miqtë e mi, mirë dita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërin e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për një ngjarje aktuale. Orët e fundit në portale është përndar dhuna barbare që është ushtruar ashtu si që shpreh ndonë një emoshuar në fakt nga qyteti i Fierit, ajo shihet teksa është edhunuar, pretendon se është edhunuar nga ana e nusës edhe djalit. Ky fundit me njëherë ka marrë masa policia e Fierit duke e ndaluar dhe presi në orët në vijim të shikojmë se kush është masa e arrestit ose ndalimit për të, por njëkohësisht nga bashkëbisedimi që kolegja ime ka bërë me të gjitha palët, kolegja Nila Ahmataj, pretendohet se djali i zonjës vuan me gradën e 4 të një smundje të pashërueshme. A është i drejtë ndalimi i tij apo jo? A është i drejtë pretendimi i të moshuarës që ma shfaq ishela regjizorja ime në këto momente? Të gjitha këto detaje do diskutojnë ditën e sotme në këtë studio. Ndjekim materialin prezantues për gjithata që nuk kanë pasur mundësi ta ndjekin nëpër portale dhe rikthehemi në studion e emisionit me zemër të hapur me të dyja palët. Një emoshuar nga qyteti i Fierit pretendon se është dhunuar nga djali dhe nusja e tij për të disajtën herë radhazi. Emoshuara është shfaqur në një video e shtrirë në tokë pas dhunës që pretendon se ka ushtruar mbi të nusja dhe i biri. Ajo uluret nga dhimbje teksa mbesa e filmon. Por emisioni me zemër të hapur ka pasur një komunikim me nusen dhe familjarë të saj, të cilët kanë dhënë dëshminë e tyre lidhur me ngjarjen. Ata shprehen se nuk e kanë dhunuar as nusja dhe as djali, por se ky është një lloj presioni dhe provokimi, pasi shkaki i gjithë këtij konflikti është shtëpia që sipas nuses dhe djalit është pronë e tyre. Ata shprehen se moshuara ka inskenuar ngjarjen për të përfituar këtë banesë dhe ndërkohë inskenoi dhunën që djali i saj u arrestua ditën e djeshme, edhe pse ai vuan nga një sëmundje rënde e cila mund i marr jetën nga momenti në moment. Ndiqni emisionin. Kush është e vërteta e kësaj historie do të mundohemi ta zbulojmë sot. Protagonistë janë të gjitha palët, ndërkohë që do të mundohemi që edhe zërin e të moshuarës ta kemi drejt për së drejti, por protagoniste e kësaj videoje që do ta shfaqim vetëm pas pak në studion e emisionit me zemër të hapur ka qenë mbesa e të moshuarës që ka kontaktuar më njëherë portalet dhe ka çuar tek to videon e dhunës së pretenduar nga e moshuara. Ndërkohë më njëherë kemi folur me palën që e moshuara akuzon me djalin, me nusen, do ta dëgjojmë zërin e tyre nëpërmjet një të afërmi. Vllai i nusës do të jetë pas pak me ne, se kjo e fundit duhet të kujteset për bashortin i cili nga momenti në moment mund të merret jeta nga smundje e pashërueshme. Megjithatë në thelb të këtij problemi që do diskutojmë sot është prona, po a mund të shkohet në skenare të tilla dhune nëse ka ekzistuar dhuna dhe a mund të shkohet në skenare të tilla trillimi nëse dhuna nuk ka ekzistuar? Për gjitha këto do flasim vetëm pas pak me mua në studio avokati Medi Luka. Përshëndetje avokat, mirë se erdhe në studio. Për krahti do të jetë Marcela Lekle, opinionistja jone e përhershme. Përshëndetje Marsi, mirë se erdhe në studion e emisionit me zemër të hapur. Përpara se të lidhem me palët, me mbesën edhe me kunatin e djalit, le të shfaqim ishela në këto momente videon, atë çfarë është publikuar. Është shumë e dhimbshme për gjithë ata që do na ndjekin në këtë transmetim në këtë mesditë dhe në fund do rikthehemi me lidhje të drejtë për drejta në studion e emisionit me zemër të hapur. Ty jo të hengë të blonë deri sa vdiqe. Jo, qëndro e fort, do t'a gjejmë. Se po vinë avukatët nga Tirana. Aty, po, bjeri portët. O, fshatartë e mi, ku jeni? Hajde, o, fshatartë e mi. O, fshatartë e mi. Ku jeni? Ku jeni? Qasur? Qasur për hirë të janit? Që ka qenë doktor? Ka qenë shërbetari fshatit? O, oh, mare, kush të qëlloj, mama, të qëlluan të terë, mera? Kush të qëlloj? Atyri, atyri, kush të qëlloj? Nuk e pandeja, ah, mojnale, mojnale. Po ku më ruajtën mua që i ka njerë? Dua uj, se vdicja, dua uj. Ja, prit. Kjo ishte pra video që është shfaqur në portale orët e fundit për qarkullon, pamjet janë të rënda, prandaj ne jemi në studion e emisionit me zemër të hapur për t'i dhënë zë kësaj situate dhe lidhem me njerë drejt për së drejti me mbesën e të moshuarës. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje.
Në radhë part, falenderoj që u bëre protagoniste edhe sot në studion e emisionit me zemër të hapur për të folur për pamjet e rënda që na kanë mbritur në redaksin ton. A mund të më thuash jeni ju ajo që keni filmuar gjendjen e të shumë? Okay. Gjë ka ndodhur në momentin që mami im shkon çdo 3 herë në javë në fjer. Po. Dhe në momentin që mami im ka ikur, zotëria jam donjë që daja, kutja e daja tim. Po. Se fatë mirësisht punon vetëm njëra kamër, se kamerat e tjera të shtëpis, nga që për i konstruktohet shtëpia, janë me pamje nga poshtë. Po. Nëna ka shkuar deri në fund të rrugës që ka përcjell mamin, ata e kanë pritur. Po. Ndërko, që zonja që ndronë matana t'i gardi të supozohet që është prishur, po. Dhe daja im hynë edhe del nga shtëpia. Pra, ato filmime nuk janë bërë nga ty. Ti e ke shpërndar në media, filmimet janë bërë nga nëna jote? Po, nga nëna ime janë. Nga vajza e të moshuarës, po. Edhe nga policia. Edhe nga policia. Mirë. Po, është polici në këmbë aty. Po. Dhe në një nga kamerat që kam dërguar që është pjesë e shtëpi, po ta zoom pjesën në cep të shtëpis, është daja ime kap nënën për herë të ty. Dhe në një nga kamerat që janë mbrapa shtëpisë, unë kam arritur vetëm të kap kulërimat të nënës dhe fjalë të një personi tjetër që i thotë dajës time mos. Po. Dhe ulërima po shumë të forta që nuk të pozohet që nëna ime është punuar ose jetë në një problem imaginar që të fajsoj djalin e vetë si kur e ka dhunuar. Por është e vërtet që nëna ka shtenja, dhuna, ka traumë. Po. Dhe përveç asaj, kjo nuk është hera e parë. Edhe sa herë të tjera ka ndodhur ky incident? Një dhunë shumë e fuqishme që po të pyesë gjithë fshatin aty, po. Ja kanë parë kur nëna ime dhe gjyshimi jeton për komoditetin e tyre në godinën tjetër, dyfaqe që është mirë e ndërtuar zgjedhje e tyre, domethënë. Po. Daja ime i instruktuar se unë nuk besoj që ai është daja ime në të vërtetë. Vjen dhe ja hedh gjithë mobiljet, çdo gjë, ja flas për jashtë dhe flet në një mënyrë që do ta pres mishin copa copa, do të vra, kërcënime të tilla që janë shumë të shkëmtuara. Kur kanë filluar konfliktet midis dajës edhe gjyshërve të tu? Konfliktet janë si të gjithë shqiptarët, po? Për një pronë që pretendojnë që është e djalit dhe e nuses apo po? E botës dhe e dhëndrit. Po? Ndërko që nuk kanë kontribuar një sindar, edhe unë jam e markuar, po? Jetoj në një shpi që është ndërtuar nga vetërim. Po? Dhe nuk të pretendoj që të jetë shpia ime, ose e bashkëtorit i tim. Po mirë, këtë çështjen e pronës, pse palët nuk e kanë çuar në gjykat? Po, si të ndodhë rëndon, jo në Tiranë, se në Tiranë janë shumë ndryshe gjëra, po? Në fjerë është një cika jo... Jam i fort i fshatit ose jam ligjit gjundë. Ju kuptova. Opcione dhe daja juaj jeton pranë nënës, pranë gjyshes apo jeton diku larg kufimeve të Shqipërisë? Jo, un jam brenda kufimeve të Shqipërisë. Daja jeton po. Është e pamundur që të jetoj pranë mamit sepse në Tiranë jetoj në apartament. Jo, ju, daja ku jeton? Daja ku jeton? Daja jeton në Itali. Pra nuk jeton në Shqipëri. Jo fare, daja ime, as me bashortën e parë, nuk ka jetuar mjaftueshëm që të pretendoj atë shtëpi. Jo më me nusen e dytë, që nusja e dytë është martuar në X datë edhe ka ndenjur disa muaj, ajo në shtëpinë e nënës së vetë edhe pasaj gjyshi im është detyruar që e ka nisur në Itali. Të kuptoj. Mirë, ndalojmë këtë incident i fundit. Çfarë ka ndodhur në këtë incidentin e fundit në një bisedë normale që ke bërë si me maman tënde ashtu edhe me gjyshen? Tashim, incidenti është shumë i shëmtuar. Po, po. Por, nëna thotë që unë nuk e di kush janë arsyet. Po, në fundit, nëna do vdesi dhe asnjë gjë nuk do marri me vete. Nuk di do më thënë qatë të them. Shumë i shëmtuar. Pra, daja sa ko ka që është këthyrë nga Italia, se në djenin time a i buan nga një smundje shumë e rëndë? A i të shkuara, por... Ajo nuk e justifikon fare, do më thënë, gjestin që a i ka bërë. Po? Sepse vetëm një kafsh, edhe kafshët kanë respekt për të pjellën e vetë, ose pjella e vetë për anasjelëta. Unë nuk e di veprimin e ati. Po? Unë i mbet dhe me qa kam parë ndër këto vite dhe bështytja dhe shkelja e nderi të gjyshës tim dhe të gjyshës time, po?
nuk është vërtet zaj ai. Të kuptoj, ti thua nga ajo që një ke daj ajo, apo jo? Si? Ti po thua thjesht opinionin se si e një ti dajën tëndë? Po, unë po them opinionin e dajën tim. Po? Dhe nuk me intereson asë njëri vërdal dhe asë një fjallë të mund të dalë, të mund të thuhet. Unë thjesht të daj ajo me të veprimin dhe nuk është veprim i parë që ai ka bërë. Është bërë një veprim shëmtuar për qyshtin tim, është bërë një veprim shumë i shëmtuar në qytetat e qyshtit tim, dhe pse daja ime ato veprimet të shëmtuara nuk i ka bërë se që qyshti im ka vdekur. E kuptoj, mirë, unë në fakt do doja të lidhesha me kunatin e dajës tënd. Alo? Alo, përshëndetje zotri. Përshëndetje. Unë nuk jam kunati, unë jam çuni Xhaxhajit. Ha, ti je djali Xhaxhajit, je nipi i të moshuarës, apo djali Xhaxhajit të nuses? Djali Xhaxhajit, djali Xhaxhajit personit që ndodhet sot i arrestuar. A, ti je djali Xhaxhajit, nipi i të moshuarës? Ose nipi i të ndjerit? Po, nipi i të ndjerit. Okej, dhe përballë ke mbesën e të moshuarës. Çfarë ke për t'i thënë në ato pak fjalë që ajo tha në studio? Atëherë, unë dua që të flasë disa gjëra me fjalë, që të vjap një rrjet të ngjare, sepse avokati që keni aty, psikologi, kush juristi që keni aty me fjalë, pasaj do t'i analizoj që të gjitha. Tani unë do t'i flasë gjëra dhe do mundohem që të flasë sa më shkurt për të gjëra dhe më të kuptushme. Tani, suni dhe zajtim ka ardhur para dy, me fjalë para dy ditëve ka ardhur nga Italia. Ka ardhur dje në mëngjes, ka ardhur këtu te shtëpia, ka marrë çelësa sepse mua më ka lënë që t'i shikoj shtëpinë. Në fjalë që t'ja kem në kontroll shtëpinë, për t'i ruajtur shtëpinë, më sa. Po? Ka marrë çelësa dhe kemi shkuar tek shtëpia më thanë, te shtëpia e Çunit Xhaxhajit. Po? Kur kemi hyrë tek shtëpia, kemi parë që gardhi ndarës, i shpisë Çunit Xhaxhajit me Xhaxhan tim, me fjalë të dyve babe birë, tani se Xhaxhaji është bërë ndjerë, me fjalë gardhi ishte shkatruar. Edhe mbrapa, me fjalë të toka mbrapa shpisë, gardhi ishte shkatruar, me fjalë ishte hequr fare. Ishte hedhur dhe beton, aty është gjetur edhe një skelë ndërtimi që përdoret për ndërtim. Dhe në këtë moment, me fjalë, Çunit Xhaxhajit ka marrë në telefon policinë, ka kërkuar të plotfuqishmin e zonës. Policia na ka dhe një numër dhe ai numër nuk qej plotfuqishmin se nuk dil dhe jashtë funksionit. Pasaj kemi thëm policis që, zotrinj, duam të bëjmë një denoncim të pse e shkatruar prona. Policia thot që, hajdeni thot në policit e bëni këtu denoncimi, me fjallë, për të ngjarje. Në momenti që po neve dilim për jashta, që do dilim në rrugë, me fjallë, për të bërë denoncimin, hyn e jema e Çunit Xhaxhajit. Të shpia e saja, jo të shpia Çunit Xhaxhajit, po hyn të shpia e saja. Edhe Çunit Xhaxhajit i thot vetëm ka, që thot, po mama, i thot, qa keni bërë këtu të kjo, kush i ka prishu të gjera, me fjallë, kush i ka shkatruar gardhi, kush ka hedhur beton atje, kush i ka vend të skelë këtu. Ajo direkt i kthehet që çfarë duhet ty, me fjalë, kjo nuk është shtëpia jote, të distraktoj, sa kjo s'më duhet mua, sa se kjo është shtëpia ime, sa ç'a shtëpie, si ç'a shtëpia ime, sa un kam çepti kat pronësi, i kam të gjitha, sa si ç'a nga ka shtëpia ime. Si sa. Po. Dhe ka ndodhur një konflikt verbal, një fjalë me fjalë. Po. Person, tani, kjo një fjale jema tani, e jema e këti personi, e jema e Çunit Xhaxhajit, ka filluar me t'u lëritur, po më marri shpin, mund që ose ato kamera që në mbesa pretendon se janë me ze, ju do të dëgjoni në kamera që më morë në shpi, sepse kamerën aty po të shikosh i kanë dhirë me filtr, nuk i kanë dhirë kamerën ta mamë, me fjalë që të kapi e të gjithë rezë. Atje ke të gjithën
me i fjalë, po më marrin shpinë, po më marrin pronën, fletë me emët ish me fjalë të ndjerit, me shtrijet në tokë dhe vetëm bërtet o lagja e të gjitha këto. Në asë një moment, ju nuk do gjeni ushtrim dhune, në asë dhe një moment. Tani, sa për po në qofë se nuk është ushtruar dhuna dhe nuk ka shenja si pas jush, atere, tani, djalin e gjagjajt tënd, ose djalin e të moshuar, pse ka ndaluar policia e Fierit? Mund të me lejosh të lutem. Tani, këta vend bëjnë denoncimin në basi që një gjagjajtim që në policisë, duke bërë denoncimi, këta vend bëjnë denoncim, dhe normalisht policia, në qofë se merë një gjë për dëshmi, që është me rëndësishme, është rëndësia e dëshmisë për dhunë në familje. Okay. Tani, unë për to që do të flasë, to i ke dhe të faktuara. Po mirë, ju keni dhe nusën e të moshuarë, pëse nuk delë zonja aty me ju? Të lutem, mjeku ligjor, po? Ka sen që zonja nuk ka dhunë, nuk ka shenja dhunë në trup dhe nuk e shushtruar dhunë. Dhe nuk i ka dhe raport mjekësar. Ku është djalit moshuarës, të lutëm, zotri? Ku është djalit gjagjajtë tëndë? Djalit gjagjajtë është në burë. Po pse? Po, sepse e kanë akuzuar këta me fjallë, se ka ushtruar dhunë. Të lutëm, bëjmë i pak më seriozë, sepse në qëfë se policia shikon shenja dhune, atër djalit moshuarës po qëndronë derisa të zbardhet e vërteta. Atër, të lutëm, je gazetare, ju si gazetare, edhe avokati që keni aty, kërkoni vetëm një informacion nga policia, edhe nga spitali. Informacioni duhet kërkohet vetëm për te. Në momenti që ka ekshqyrje që ka bërë oficerja e policisë gjysore, janë gjetur shenja dhune apo jo, dhe këto janë të shkruajta në raport ja dhe fotografi që ka bërë oficerja e policisë gjysore, ku e shkruaj qartësisht, gjatë këqyrjes së personit me fjallë që pretendon për dhunë, unë nuk konstatoj dhunë dhe i ka bërë dhe foto, që dhe po një qofë se këta, basia jo ka ikur që atje, dhe po të kur ta të benin do një gje, me fjallë që të benin shenja, oficiere i ka marë pasysh të gjitha masat e ka kryer detyrën në mënyrë shkëlqyre. Po? Sepse ka bërë këqyrje, ka bërë dhe foto. Që mos kundështohen kur të gjera. Kështu që a i pretendimi për dhunë, nuk ekziston fare. E di qëfar ekziston këtu. Këtu ekziston vetëm konflikti sepse duan që ti marin shpina të qunit gjagjaj. Dhe shpin nuk kërkon t'ja marri e jema, ta për djeni. Po, kush kërkon? Po, shpin kërkon t'ja marri e jema e kësaj qupës që po fleta ty. Të lutem, ti ke nusën e djalit të gjagjaj, të është me ty aty. Po, pse nuk del nusja? Urdhëro? Pse nuk del nusja me ne në lidhje të drejtë? Do dali dhe ajo. Po mirë, të lutem. Tani do të shpjegoj, tani të lutem se kur të flasim, kur të nxjerrim realitetin, duhet ta nxjerrim ta mam, jo gjithmonë. Po? Tani, puna pse është çuni gjagjaj timi arrestuar? Puna është sepse ekziston një ligj absurd këtu në Shqipëri. Që dhuna në familje, unë e di që është një problem shumë qetësues. Edhe dhuna në familje, me i fjalë, çdo oficer policie e ka të detyrueshme që ta nisi në prokurori, me urdhër arresti. Edhe ku nuk e shushtruar dhunë, me i fjalë, është detyruar deri në këshyrjen e të gjitha hetimeve, është detyruar që ti nisi në prokurori, deri në përfundim, me i fjalë, të hetimit para prakë. Tani unë do të shpjegoj dhe një tjetër zonjë. Edhe për të gjitha ata që e kanë pandehur se ajo dhunë është e vërtetë. Do të shpjegoj sepse djali gjagjajtim është bërë operacion për tumor në kokë. Së dyti është bërë operacion për kancer në stomak. Dhe ai kancerin e ka akoma aktiv dhe e ka malinj. Për njerëzit që e kuptojnë, një fjalë që po i shpërhapet. Ka ardhur në Shqipëri për të ndëjtur 2 ditë për të pa shtëpinë e tia, se ndoshta mund të ishte era e fundit që e shikon të shtëpinë e tia. Po këta njerës morën vesh që ky është duke vdekur dhe thonë o burra mos i marrin shtëpinë. Po ajo shtëpi është me dokumenta, ajo shtëpi ka zot.
Kjo është e vërtetë zonjë. Okej, okay, e qartë situata. E qartë, më duhet të lidhem edhe me palën tjetër. Po, do lidhesh edhe me të. Zonjë. Atëherë të lutem të lançojmë një publicitet. E shikoni këtë çështje me përpastësi. Po patjetër, pra patjetër, do t'i japim zë të gjitha palëve. Po, dhe në polici është bën një dëshmi e rremë. Jam i gatshëm t'i përgjigjem dhe avokatit që kanë zyrë. Okej, mirë, japim një hapësirë të shkurtër publicitari dhe rikthehemi menjëherë në studio. Mbas hapësirës publicitare jemi drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, kemi dëgjuar nipin e bashortit të zonjës së moshuar e cila pretendon se është dhunuar nga djali dhe nga nusja, të cilët vetëm pak orë përpara xhirimit të kësaj video që ka qarkulluar në portale, ka mbërritur në Itali, nga Italia në Shqipëri, megjithatë mbesa e të moshuarës ka pretenduar se e ka gjetur nëna e saj, pra vajza e të moshuarës, por ne kemi një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun tim Ervis Kuçi, i cili ndodhet pranë të moshuarës. Përshëndetje Visi. Përshëndetje, atëherë ne ndodhemi në lagjën Afrimiri në Fier, aty ku pranë meje është edhe zonja, jemi në familjen Tanku për të parë nga afër edhe gjendjen e saj shëndetësore, ndërsa paraprakisht kemi folur edhe me vajzën e zonjës e cila na ka treguar se gjendja e saj nuk paraqitet fort e mirë, ka dhimbje në pjesën e krahërorit, aty ku mendoj që dhe është shtyrë, ndërsa ka edhe dhimbje në pjesën e këmbëve. Po, mund të është nëna në gjendje të flasë Visi? Po, me pak fjalë po, edhe zonjës mund t'i marrim një... Atëherë, çfarë ka ndodhur dje? Çfarë ka ndodhur dje? Çfarë ka ndodhur dje? Ma tregon dot? Çfarë ka ndodhur? Merë dhe qupa. Edhe po krasisim nga dytër nga fila e tje. I theshon me qupe. Ky ku nat i theshon, hyrë dil, theshon. Po ky, kishte vajtu t'jali me nusën atje, një strehona i atje. Është për baba për t'jali tim. Jam o baba i t'jasët. Edhe për të ullur mua. Edhe unë e për sola këtë. Kuru këtheva qante, ja. Kjo më tha mama, tha hynjën sa vetë atlem të shpia. Jo i të shumë. Ka hyrë të kom shia. Kur e dhe unë e gjitha këtu brenda. 5 veta. Lasë tanku, përën të gjiro në për aty. Sandri me gjithë djalin, edhe nusja me gjithë djalin tim, erë nga Italia. Për atë rezin aty. Unë për i parë shpinë që ta kemi qikë të ngrotë. Aty dhe e hoqa. Atë rezi, nuk ishte. Rezi ishte imi, unë e kam përbe burri, dhe shpitan dhe ima tanë janë të mijat, i kam e dokumenta. Edhe, a i me ben, tjali s'ka në jetu. I ku dhe se që këtyre, me grua në para. E mori dhe këtë të dytë. Edhe kjo, nga shpia se mës në traket ikë. Qa të themë? Qa të them që lëtarije për mua, më mori pësaja, më shtyti nusja, më mori djali më qëlloj me grushtak të në kranur, më zuri të këtë kërmazin, më shtyti, rasha të më ratë fiktë, unë grita, nuk më të kojri, e brit pësaja, oj, mori pësaja, do më quhësh prapë. I Sandri ishe të në kemë, ti që kërkon këtu të shumë, që punë e ke këtu të shumë, që është djeli ime të shumë, nuk të kam lënë tyja të shumë për të dalë kra. E se që më tha e to lapet a i, e mora pësaja, dole aty, aty kaloj Lazdanku, dhe unë i thashe, hajde këtu të shumë për që mi dërgove të trimat të shumë. A i nuk thehu. Po unë këte e kam nga Lastanku, edhe nga Sandri. Se në më mori e cërë sa nusja me një tjali, ato i maja unë shpitë aty. I tundja me shkundja për ty, mi qoj cërë sa të ndema tanë, për të mos
Respiroru. Un dialit. Ja i pja un shpit, jo t'mi ka ber ato letrat falso, mona i si ka dashu kjefi ki, gënje u baban që se ishte mirë. Dhe i thoshte, o djale, qa kërkonande, qa halike, ta zgjithun, ta zgjithun. A i bënde presionet gati, të thoshte, unë do të shtje në burg. Lastangu thoshte, prishe shdojmë në tis, të më dali mua shpia, e bukur. Djali vinde këtu i bënd depresion, Sandri, i bënd depresion plakut. I thoshte që prishe shpif, se unë do të prishe. I këvare djali, se s'te kemi lenë të djali për këtë por. Mua, këtë debat dhe këtë që hoqa unë, dije, mos e hejtë asnjë nën shqiptare, që rash aty në mërdhe, edhe thoshe, ndim, ndim, of, shatar, ndim, thoshe. Kush e ka qëlluar, visi, pyet e pak të lutem, kush e ka qëlluar? Mora, pasaj e më do. Kush ju ka qëlluar, kush ju qëlluar? Djali me qëlluar, djali bashkë me nusën, edhe këta trimat që i kishte marë prapa. Të dy të kanë qëlluar në na, të dy këtë të kanë qëlluar. Edhe me i pruritu në shtirë. Ju e dini që djali në kemi të shmurë. Që me shtirë, ju kanë qëlluar të dy? Nusja më shtyti, më shtyn dhe nusja. Po ju e dini që djali në kemi të smurë? Ju e dini që djali ju është i smurë? Qëshe? E dini që djali është i smurë? Djali i smurë? Po. E dini? Jo, nuk di gjellë, se unë vajta nuk do nusja që të vemë në vetja. Nusja nuk në donë e vetë, asë që përdoj që të vejë, asë unë i thotë djali tim që nuk i duaj njerëzë tu. Edhe tjali që vajti atjerë, një tali që vajti, i vajti të shpia. Edhe kështë dale vjerë atjerë dhe kështë të që se shvitoni kështë. Dhe që kështë e iku një copë rrugë, i tha, ore, e morin telefon, po ku je këtu? E erdi. E se shala fosën me të dy lezrit. Edhe se që mori, ata të ujësilësit, shtyri ujëse në pre ujëte linjës vjetër. Visi të lutëm, a dalon shenjat e këllë, ka shenja nëna? A ka shenja nëna, të lutëm? A keni shenja në trupë? Keni shenja? O, si, ja këtu i kam. Këtu dhe këtu. Edhe... Zonja pretendon që ka shenja në zonën e gjoksit. Okej, po. Edhe, a vajti mbrëmin e shkuar, ka shkuar në spital visi? Policin kunati. Ke shkuar në spital? Vajta në spital. Çfarë than? Nuk kemë kënaqur fare se ata dojnë të bënziri shpejt e shpejt. Erdi e nga u beti ferraj, doktori, mere nana që e shpi. U do me qote mërë, unë ishe me tra maksur. Sa ku kishte pa e par djalin, që nga mbrëmje e kaluar? Visi, sa ko kishte pa? Sa ko është nuk e kishte parë djali tuaj, që është pas asaj, për para asaj që të ndonëte? Sa ko kishte pa e takuaj? Kishte sa ko. Kishte sa. Sa ko. Dhe për shëndetin e djalit nuk ka asnjë lloj dijenie në nëna? Në qasti. E djali mua, të pa bëjë kështu. Jo, jo, shpit janë të mijat dhe unë të pa presin ishim me kishërë. Unë nuk e le. Se kam amanetet e burës. Risi pyet e pak, është era e parë që e dhunon i biri? Edhe i dhu. Është era e parë që ju dhunon? Më ka bërë presion e kushe tisa herë. E, djali. Mirë, të qëndro visi se nëna ka përmëndur edhe familjen e kunatit, djalin e cilit e kam vazhdimisht në lidhje të drejt për drejt. Për shëndetje dhe njërë zotri, më dëgjon? Që zhvindë e cja është i povinte të gjogjaj. Gjagjaj mori cërësat të shpisë. Djalin e gjagjaj të kam në lidhje telefonike. E kam? Për shëndetje dhe njërë, zotri. A i kështë edhe në pompë. Atërë, ne kemi një lidhje të drejt për drejt me të moshuarën dhe ajo ka pretenduar që ju jeni shkaktari gjithë shkaje i një konflikti me disaj dhe djalit. Sa e vërtet është kjo? E dhe... Nuk kam që farë të ndërhyj me styre, në në pyrë nuk kam se si mund të ndërhyj, sepse unë nuk kam pretendim për asë një lojtë prone. Dhe sa për atë pyëti që bët pak më pak,
Se bërë një pyetje pak shumë specifik, që a e juve se fjalë juaj është i dëmur me kanë? Nuk e di qa përgjigjë këtë, nuk e dëgjova. Nëna tha, unë nuk e di dhe nuk kam dieni dhe nuk mund t'ja përcjellë ato edhe gjendjen e rënë të djalit, ë? Atëherë e dim, sepse unë ju kam nisur dhe mesazhet. Ne e dim. Nëna nuk e di për të birin, po. E di dhe nëna, po. Edhe tër ditën e mban muzikën ndezur aty. Dhe sa për dieni do të kërkoj dhe një gjë tjetër. Po. Që juve të ndërhyni tani tek policia dhe të vitë marri kamerat, po? Dhe të shikoj të gjitha lëvizjet e zonjës, e nenës, që pretendon me i fjalë të një nene dhunuar, 86 vjeçë, nuk mund të bëjë gjitha ato veprime që ka bërë sot në mëngjes. Me i fjalë ka dalë aty, ka ndenjtur në djelë, ka dalë i ka porta, është ngritur vetë për 7 falqefe, dhe sa për pretendimin e dhunës, me raportin e policisë edhe balafaqoje. Po, mirë. Okej, okay, megjithatë e rëndësishme është të dim si është gjendja edhe kushurit tuaj, ëh, djalit të moshuarës. Kjo është çështja. Kushurit të tim, nëse do mund të flasësh me nusën e tij, lutem. Nuk të dëgjoj zotri, edhe një herë? Doni t'ua kaloj nusën e tij. Po, po. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Jam drejt për drejt e dashur me në fakt vjerën tuaj, çfarë ka ndodhur me këtë të fundit? Kush është versioni juaj? Gjithë ato që deklaroi çuni xhaxhait burrit tim janë më se të vërteta. Po. Mua ditën vetëm kaq. Kam 25 vjet martuar me tim shoq. Po. Dhe nuk ka ndodhur ndonjëherë asnjë lloj dhune. Im shoq jo se është ai, por është njeriu më i drejtë që mund të ekzistojë. Dhe ja u garantoj dhe mund të pyetni dhe të informoheni, dhe është njeriu më i pastër dhe më i çiltër, po këtë ky është fakti që nuk e pranon realiteti, këtë realitet nuk e pranon asnjëri, lutem. Sepse këtu njeriu në drejtë nuk e dua. Megjithatë mua nuk më intereson, ja u them dhe ta marrim vesh të gjithë. Unë nuk dua t'ja di as për pronë, as për gjë. Më shoq i ka dokumentat, i ka bërë vetë, ka hedhur lekë vetë, nuk më intereson në këto momente. Di vetëm të them, ju lutem. Të bëhet diçka që im shoq të dali se nuk është e drejtë, vetëm për ulërimat e një gruaje, im shoq të futet në burg me një ekspertizë të tillë. Po. Që unë burin e shoqëroj në spital, ditën e hëndu tjetë atje, po. Se ka për të bërë vizitën, ditën e mërkur duhet bëj kemjo, për nesër ka prerë biletën, se kemi prerë vajti ardhje, do në të shikon të shpinë e ti, e kam prerë vesh të disa, e mund të rritë. Do të në ambjente të tonta, të rezultatë të problemeve që ka, duhet u shqetë mirë, duhet u shqetë çdo 3 orë, unë nuk jam në dijeni të burit tim tani të si është brënda në burit, nuk e kam parë. Por me qëfar fakte është ndaluar, pra zonjë? Vetëm kjo pra tjeshtë, sepse ka ardhë nëna duke u lëritur atje dhe i ka thënë që më ka vrarë djalë. Po si pas kushuriri të bashortit tuaj, pamjet e filmimeve të kamerave? Mos të vini të meni çdo gjë. Në një një ashtë të sinqert, ashtë të pasë, që nuk ka absolutisht asin gjë të vërtet në ato që flitë. Okej, okay, mund të më thuash e dashur se vjera ju a i thot nuk kam dieni për gjëndjen shëndetësore të djalit. Nuk është e vërtet, zonjë. Djali i saj ka që në muaj në tjetor, po bën vitin që është në efektin e kemioterapive. Kur kem mbritur ditën e djeshme ti dhe bashorti ytë në Shqipëri? Buri im ka ardhë të mërkurën, në darkë me avionin që ka ardhë dhe një orë me vonezë më ka arritu në shpinë orën 10:20 në shtëpin e mamas time. Po qëfar ndodhi dje? Në mëngjezin e djeshëm kemi ardhur, kemi marrë qelsa të këtuni zhëgjajt vetë, po? Sepse ja u kemi lënë atyre që kam bikqyrin, po? E kemi marrë qelsa dhe në kohën që kemi hapur portën dhe kemi hyrë atje, im shosh ka pasë të gjitha ato dëme që ishin bërë në shpi. Po pse duhet kujdese i djali zhëgjajt dhe jo nëna? Çfarë dëmesh? Mund të më thoni? I keni me pamje dëmet? Po, i kanë bërë fotografi dhe policia. Ka ardhur policia, ka bërë fotografi. I keni çdo gjë të fotografuar. E keni çdo gjë të fotografuar. Se ju thoni versionin tuaj dhe do ta marrim të mirëqen dhe të besuar. Por si ka mundësi që policia i ka të gjitha të dhënat dhe bashortin tuaj në atë gratë smundje që ai ka, me bilet kthimi të prerë, me seanca kimioterapie të bërë, të mbaj në burg bashortin tënd. Bravo. Këtë që dua dhe unë të di. Atë ka thënë diçka policia në lidhje me pretendimet që ju keni?
Absolutisht, policia ditën e dieshme ku ne kemi bërë deklaratat dhe shefja, kur ka marrë në pyetje të gjithë, ka thënë, më vjen shumë keq e dashur, unë duhet të zbatoj këtë ligj, sepse është ligji që e përmban në dhunë në familje që duhet ta bëjmë arrestin. Të lidhen pak edhe me vjerën tuaj, ajo është e shtrirë në një krevati, nuk mund ta shikosh natyrisht. Unë kam lidhje të drejtë për drejtë nga pamjet e shtëpisë. Unë e pash vjerën time që deri tani ishte në rrugë dhe bënte zgjidhje dhe shëtitje në probor. Tani vjera ime mund të shtrihet, para jush mund të bëj çfarë të doj. Nuk më intereson. Mirë, të lidhem pak me të, të lutem qëndro në lidhje, qëndro në lidhje për ta dëgjuar qartë. Zoi më dëgjon? Visi më dëgjoni? Atëherë, Visi, e keni dëgjuar bisedën? Paka shumë e kemi dëgjuar bisedën. E keni dëgjuar paka shumë, pra i dhem poshtë të gjitha versionet e nënës. Çfarë ka ajo për t'i thënë nusës? Ke diçka për t'i thënë nusës së djalit? Ke diçka për t'i thënë? Ke diçka për t'i thënë nusës së djalit? Pasi e hed poshtë gjithçka ju keni deklaruar deri tani, nusa e djalit tuaj e hed poshtë. Keni diçka për t'i thënë? Nuk kam asgjë gjë për të thënë, ato që i ka bërë, i ka bërë. Edhe ajo nuk më ka qasur asë në shtëpi. Shpjeti në Itali. Ka më vajtu të dera atjen edhe më ka thënë që mos të vinë mama e jote, i thotë të shokit. Edhe aji, buk më hapi dera, ktheva prapë. A është e vërtet kjo gjë zonjë? Ktheva prapë. I ka. Zonjë, më të gjonë, flasë me nusën? Re, hyri me mama, jo i të shonë, nuk me qasën, hajde me. Edhe unë i vura zemës një kurë, a i ku doj këtë vej është tjali i, edhe këto poshtërsirat që kanë perë, të kemë turpë dhe jazë ku qoftë që e erdhen. Visi, pyete pak në nësër, a i duhet të kthejt në Itali, se të hënën ka seancën e kimioterapisë. E more dhe të burë të i verviti këteja. Të lutem, Visi. Na, po borë. Djali duhet të kthejt në Itali, sepse ka të hënën. I kryen kimioterapi ditën e hënë. Dale se kam. Që ju kunatë, kur erdha nga Italia, me kështë ardhur aty para orës gjashtë, aty prapa vëporit, ne me këta ishim në gjumë, kur u grita në me njësë, që më foli se që lafe më tha, që punë kështë e lasë tangu të mua që të më vinte aty që pësa pa. Kur dola me që për këteja, më goditi. Edhe më tha, ja zëk të qoftë, edhe sa mua lafe të tjera. Mirë, visin dalojnë pak se kam zonjë në lidhje nusën. E dashën më dëgjonë? Në dryshme. Nuk e di e kam nusën apo jo? Zë gazetare, mu të themi gjë. Të lutem, më duhet nusja e të moshuarës, sepse ajo e akuzon që e ka përzën nga Italia. Nuk i ka hapur derën. Zë gazetare, këtë deti hapi, derën e shpisaja, tani do të themi vetëm një gjë, se të gjova pak më parë që zonja është shtrirë. Tani u po ju them të keni, po, keni gazetarin aty që e keni prezent. I thuj gazetarit, i hapi kamerat që nga ora 8 mëngjezit e deri në orën 11. Qëfar ka bërë kjo zonja nga 8 mëngjes dhe 11 do të shikoni në kamera? Okay. I ka bërë vetëm gjiro vara vingo. Më duhet pak nusja, të lutem, pa tjetër, e tha edhe nusja këto. E gjitha manipulim, vetëm taj duhet të bërë një cigazetar. Të lutem, zotri, pa tjetër, do të avashdojmë këtë histori. Mund të dali pak, e keni përzën vjerën në Itali, i keni përzën vjerën? Absolutisht, ju lutem shumë, mos u meni se më ambientus nga gjithë për mua vete që po bëhen. Të lutem, nuk jam... Ju lutem shumë, sincerisht, ju lutem shumë. Nuk kam atë kulturë, nuk jam e ati rangu. Nuk dua fare, nuk më interesojnë të probleme. Mirë, ndalojmë pak të bisedën me dy zotrinë për të kaluar tek Visi. Visi? Atëherë, mund të kemi një komunikim me policinë e Fierit për të na qartësuar detajet, për çfarë syë mbahet i ndaluar djalit moshuarës? Visi, mund të kemi një komunikim me policinë e Fierit të lutem? Nuk e di jam dëgjon në Ervisi, se kam një përgjigje të ti. Atër, Ishela, dalim në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi. Lançojmë publicitetin në këto momente dhe rikthehemi me kolegun.
Mbas hapësirës publicitare jemi drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur, është fjala për të ftuarit tan, për avokatin edhe për psikologën, jemi munduar të hedhim sa do pak dritë mbi ngjarjen e rëndë që është përndarë në portale. Një video ku nëna dëgjohet duke u luritur, e kemi dëgjuar dhe pamë dhe gjendjen e nënës, tani palët pretendojnë për inskenim të kësaj të fundit, kjo fundit pretendojnë për një dhunë që nusja dhe djali kanë ushtruar, vetëm në fund të gjithë shkaje duhet të zgjidhet e gjithë situata, pavarësisht se dhunuesi është djali i zonjës, por sipas edhe epikrizës së këtij të fundit, ardh një dokument nga shteti italian, është në gjuhën italiane, kushdo që e nje edhe mund ta përkthej, nuk patë mundësi sepse gjatë transmetimit mbriti ky dokument. Në çfarë kushtesh të paktën komunikatën e policisë kolegu ime ka kaluar në redaksinë e informacionit. Mbahet i ndaluar ky zotria dhe të paktën të dalë përballë gjykatës të kemi edhe masën e sigurisë me të. Oto rikthehet për shkak të kushteve shëndetësore, mos i afrohet fare familjes së nënës së tij dhe të udhtoj drejt Italisë ose në të kundërt të vuajë dënimin nëse nëna ka dëmtime serioze. E gjithë kjo avokat bëhet për çështje prona. Unë e di që së bashku me Marcelën kërkoni të bëni pyetje të drejtë për drejta me protagonistët, por jemi në këto kushte për momentin. Tani unë gjykoj se ma ishë informacion sa morëm, nuk është se kemi informacion të plotë, të them dhe drejten, por në rrugë ligjore duhet të them një fakt që në rrasë se zonja pretendon se është dhunuar, kjo provohet si dhuna psikologjike edhe dhuna fizike duhet provohen ligjërisht, pra duhet provohen me ekspertizë ligjore. Nësa bënë për shtypje dhe fakti tjetër që ngriti zonja e të ndaluarit, unë do të rekomandoja që ajo të lidhe me avokatin, dhe aty gjithë situata e të ndaluarit bësh prezente, sepse ndalesa normalisht duhet këndodhën kushtet e dhunës flagrans, policia duhet këtë patur kushtet e nevojshme se njëri arrestohet në kushtet e flagrancës. Pra, ligji ka, në 230 i kodit procedurë penale ka përcaktuar se cilat janë kushtet në cilat duhet arrestohet njëri. Dhe, përderisa ata kanë arrestuar, pra e kanë ndaluar, duhet kënë qenë faktet aty që ai të ndaloi. Por, brenda 48 orëve, prokurori që i referohet çështja, krijon dosjen e plot dhe aty zonja duhet t'i bëjë prezent gjithë situatën shëndetësore, sepse nuk është në dobi askujt që njëri me këtë situatë shëndetësore të qëndrojë i arrestuar në kushte jo normale, edhe pas 24 orëve të tjera, gjykata duhet ta nxjerrë për mas sigurie. Si duhet t'ishte parandaluar avokat? Mund t'ishte parandaluar se sigurisht, dyja palët pretendojnë pronësinë e një banese? Problemi është që jo vetëm të raspad, edhe në shumë rastet e tjera, njerëzit duhet kënë të qartë që çështjet zgjidhen në gjykatë. Nuk është dhuna ajo që zgjidh problemet. Po aty, në rast se ka çështje pronësie, ajo duhet vënë në gjykatë. Edhe aty zgjidhet se cili i takon prona dhe si zgjidhet konflikti gjyqësisht. Dhunat, me sa shikoj, janë përfshirë njësër familjarësh në këtë dhunë, njësër personash, nuk e zgjidh problemin, e zgjidh vetëm ligji. Edhe në këtë kuptim, unë gjykoj që përfshirja në këtë situatë kaq të rëndë është e dëmshme dhe mund të sjellë pasoja të rënda si për personin që është ndaluar, edhe për zonjën që pretendon se është e dhunuar. Por nga informacioni që ishte më thënë të rëndë i varfër edhe pak kontradiktor, nuk është se dalin të dhëna shumë të sakta, por gjithsesi me kaq sa morën vesh, unë këto do të rekomandoj që njerëzit të drejtohen ligjit dhe gjykatës për të zgjidhur problemet e tyre dhe jo vetë gjyqësisë, jo konflikti që mund të eliminohet edhe të zgjidhet. Mirë, zonja e moshuar drejt për së drejti ka akuzuar nipin e bashortit, i cili djali xhaxhait të ndaluarit është me ne në lidhje të drejt për drejt, së bashku edhe me nusën e të moshuarës. E moshuara çfarë kishte për të thënë e tha në këtë studio, por ato deklaron që edhe orët e para të mëngjesit, për para se shkonte kolegu im Ervis Kuçi, i cili ndua ta falenderoj së bashku me operatorin, pretendonte që zonja ka qenë në këmbë, ka qenë duke bërë gjithë aktivitetin e saj dhe sapo ka shkuar media ajo është trirë dhe ne pam gjëndin e saj. Pra, flasim për të dyja palët me inskenime. Dëshmit janë do kontradiktor që është e vërdeta, po
Ati të vërtetën e saktë nxjerr hetimi i çështës dhe i konfliktit. Okej, okay, dua të lidhem me zotrin nëse ka pyetje për avokatin, ndërkohë që fjala kalon tek opinionisti, tek Marcela, për t'ia rikthyer fjalën në fund edhe avokatit. Marci, çfarë shikon në këtë kaos, në këtë situatë? Realisht këto janë kulturat tona në Shqipëri, që është normalisht janë të tupshme dhe ndodhin dhe kanë ndodhur dhe më përpara, për shkak të një fitimin e një pasurie që ndoshta i përket sipërket njerëz pa apo tjetër, mundojnë të sajojnë skenare tani, dhe... njëra nga palët ka të drejt, po kush është e vërtejta e gjithë sa historie? Po, e kam në vijet të përgjishme dhe po nëzirë është letësisht e zbuluar nga kamerat e sigurisë shtëpisë. Sigurisht, duke parë që pikë së pari një herë nëna, unë opinionin tim nuk mendoj se është dhunuar në atë pikën që e pretendon se është dhunuar. Që nga momentin e komunikimit që ne patën në studio, sepse po kemi një të ndaluar, Marci. Tani, themi që një ndaluar do dal dhe aty. Nga policia tani duke ditur që sot në vendin ton, dhuna në familje është dhënë një përparësi tepër e madhe dhe normalisht me të drejtë. Dhe në momentin e parë, qoftë edhe punonjësi i policisë apo kush person tjetër ka marrë një telefonat që është dhunuar, normalisht kanë ndërhyrë në mënyrë të njëjëhershme. Po siç e përmendi dhe avokati që nëna ndodhet një herë jo në ambientet e spitalit, në ambientet e shtëpisë. Brenda 48 orëve gjithçka do qartësohet, do shqyrtohet edhe do dalë që normalisht. Po a mundet një nën që ka DNA për smundjen e djalit? Nuk mendoj se mund ta. Ta dërgoj ato pasekurave? Ktu pra duhet të dalë nëna e para një herë që ka arritur ta bëj këtë. Mendoj që mund të jetë një skenar, qoftë edhe vajza e saj që e ka filmuar gjatë gjikohës. Në moment që ti sheh një nën nënën tënde, duke rënkuar, duke fjalën nga më të ndryshme, unë nuk mund mendoj të marr telefonin dhe të filmoj nënën time në ato momente, por thjesht do ta marr dhe do ta çoj në ndihmë të jap ndihmë më të parë, më të mundshme të shpejt. Jo të filmoj nënën. E para dhe e dyta. Qoftë nëna, edhe vajza që është vllai i zonjës që ka bërë filmimin, normalisht duke ditur që ato ka një vllaj të smur, ka një vllaj që pritet që të bëj kimio në ditët në vazhdim, duke parë që vuan nga një smundje e keqe, nuk e di se si ndoshta kjo është indicia duke ditur që ai vlla ndoshta në nuk mund ta ketë këto janë punë të Zotit, nuk janë punë tona dhe kanë munduar ta bëjnë gjithë këtë skenar për t'i marrë ndoshta edhe pasurinë që ai ka, por pasuria është në emër të zotrisë, që kështu as motra, as nëna në bazë të ligjit nuk e përfitojnë dot. Sepse ai e ka një certifikat pronësie për atë banesë. Pavarësisht se si është marrë që pretendimi i zonjës është që është marrë. Gjithsesi kanë pretendime, është në rrugë të falsifikuar. Në rrugë të falsifikuar e kanë falsifikuar, ka organet kompetente të drejtësisë të bëjnë një kallëzim, të bëjnë një verifikim dhe ta verifikojnë. Po mirë, a mund të arrim palët në këtë pikë se është shumë e rëndë. Video që ka qarkulluar, ka disa orë që qarkullon. Është shumë e rëndë. Qoftë në skenim, qoftë jo në skenim. Normalisht edhe e para një herë të dalë një nën dhe ajo vajzë që ka filmuar atë nën. Ka filmuar atë nën dhe e ka nxjerrur në rrjetet sociale. Pse duhet ta nxjerrte në rrjetet sociale? Jo, ka... Mbesa tha, unë e shpërndava në rrjetet sociale. Mbesa nuk është një mbes, mendoj se ne e patëm dhe në lidhje, nuk është një mbes 15 ose 16 vjeçare që mund të bëjë nga padituria. Ishte e madhore në mosh, ishte edhe në mos ka bërë. Sepse është një dhunë e përsëritur disa herë. Më fal një sekondë Devis, pse mendonte ndihmën do ta gjente? Tani nuk kam palën tjetër dhe jam e detyruar të them çdo aspekt të saj. Mendonte se ndihmën do ta gjente duke postuar një video të nënës në atë gjendje. Pra çfarë mendon të flasim më trotë? Diskriminimi drejt për drejt me nënën e saj, domethënë duke ekspozuar në rrjetet sociale, çfarë do të tregonte Devis? Tani më vjen keq, nëse unë do filmoj për padyshim, ky është mendimi jo. Njerëzit duhet të kenë qartë për të pasur provat e mia për një situatë të caktuar, e filmoj, ja çoj organeve kompetente, ja si ka qenë një situata. Çfarë pretendon se mund gjej se nxori nëpër media? Sepse zonja e moshuar ka pretenduar dhe e tha edhe gjatë transmetimit të sotëm që gjendja ime shëndetësore është shumë e rënduar dhe mua që në momentin e parë spitali nuk ma ka dhënë këtë gjë. Nuk pra, mendoj që spitali tani e vis të lutem. Mirë pra, tani a do bëjmë avokatin e djalit, edhe pse kemi shumë të nderuar avokatin ton? Dhe në momentet një rast zune që shkon, qoftë raportohet në polici, apo shkon në urgjencë spitalore, ndihma i jepet e me një hershme. Në qoftë se dhuna ka qenë e përsëritur, Marcela? Dhuna, pse nuk ka denoncuar? Pra, ti thua që publikimi... Pse nuk qoftë se? Publikimi ka një prapavi, që të bën ty të dyshosh. Sigurisht. Por ndoshta nuk është kjo e vërteta. Unë në momentet që dua të vërtetoj diçka, nuk kam se nxjerr në media. Aq më pak në nënën time. Duhet të them një gjë. Njerëzit duhet të binden se nuk fitohet prona duke krijuar situata dhe skena të papërshtatshme, po pronën do ta marr ai që i takon me ligj.
dhe dalje në përrritje sociale, apo improvizimi situatave tjera, tjera, vetëm që e rëndojnë problemin e kryojnë situatë, pasojët pa përshtatshme, dhe njerëzit nuk duhet lodhen të kryojnë nga këto gjëra. Prona do i shkoj ati që i takon si pazit kundrejt dokumenteve, kundrejt ligjit, nuk ka kryimi këtyre situatave, në rase ka ndodhur sigurisht, nuk është se të favorizohet e që ka kryuar. Po, do të thelloj kontradiktat në familje dhe do të sjell pasoja të pakëndshme. Kur mendohet, më fali, që një njeri me atë diagnozë aq të rëndë, të ri i arrestuar, paktën si në parashtruar, do të ketë një situatë shumë emergjente që ka diktuar të qëndrojnë gjendje arresti. Okej, megjithatë, zoti zotria që ishte pak më përpara në lidhje të drejtë për drejtë, apo më konfirmon kolegja ime Anila Akmata është larguar drejt para burgimit ku gjendet kushuriri i tij, ndoshta edhe për shkak të mjekimeve që ai merr çdo 3 orë dhe terapisë ne dëgjuam bashkëshorten, edhe kjo është e rëndë çfarë ka ndodhur me bashkëshortin tim gjithë këto orë, thotë. Edhe ligji para shikon, është në dorën e prokurorit që gjykon mbi mbasën arrestit që ka bërë policia që e kanë konsiduruar në flagrancë. Prokurori do të rekomandon zotrisë që të ndiejë. Unë do t'i rekomandoj ja avokatit të vë kontaktoj me prokurorin të parashtroj situatën e zotrisë. Do të ndiejmë me një herë që të dalë. Sepse ai ndodhe në një situatë emergjente të paktën nga sa u tha. Okej. Të paktën nga sa u tha, se sa serioze është gjendja duhet ta vendosë në paraqes dokumente. Nga spitali nuk na ka dalë një epikriz që zonja është dhunuar apo nuk është dhunuar. Lidhe me mbesën e të moshuarës drejt për drejt sepse ka Marcela disa pyetje për t'i bërë, duke qenë se edhe gjendja e gjyshes së saj na duhet që të largonim kamerën tonë aty ku ndodhej edhe kolegu im Ervis Kuçi. E dashur më dëgjon? E dashur më dëgjon? Të dëgjoj, të dëgjoj. Okej, sepse sapo më mbriti zëri yt, më dëgjon dhe do donim të dinim sepse po komentonte në fakt opinionistja jon Marcela Lekli në lidhje me publikimin e këtyre pamjeve. Kush ka qenë prapavia e këtyre publikimeve? Pse i keni publikuar ju? Unë kam publikuar këtë gjë vetëm për faktin për dhunën që është ushtruar, sepse nga se ka ardhur e gjithë kjo dhunë mua nuk më intereson, domethënë shkaku që mund të jetë një pronë apo një gjë që mund të pretendohet. Po duke qenë se daja është ndaluar, thot opinionistja, dhe duke qenë se këto pamje i ka edhe policia, pse duhet edhe ta publikoje në media? Më duk me arsyeshme, sepse dije kur kam vajtur në polici, për të dorëzuar foto dhe video, oficeja që ka marrë dëshmin të mamit tim dhe të nënë, më ka folur në një mënyrë shumë arrogante, shumë të ullët, për faktin sepse personi që supozohet që thot që jam vllai Marianës, që është kushuri i dajës time dhe i mamit tim, u takua edhe po në rregull, sa, ti je një dëshmi e rutinë, sa edhe kaq. Hajmëru pafshim, ta çdo gjë do rregullohet. E kupton, kjo është arsyeja. Arsye, sepse mami im ka bërë edhe një herë më parë. Jam ekspert e kësaj fushë dhe rastet e dhunës i përpisojt për ditë, dhe më thënë i kaloj çdo ditë. Dhe në momentet e para që ti do shkosh në rajonin e policisë, që ofër të bërë një deklarat, normalisht është detyra e çdo punojësi policie, që pak të në rastit të neutralizoj të dyja palët, të jetë më e qetë, dhe është një deklarat rutin, në sensi që do bëjt një deklarat, sepse ti nuk e qënë e dhunuar, ti nuk e qënë prezent në këtë dhunim, ti thjesht e ke filmuar, dhe normalisht kjo është një deklarat rutin që çdo kush mund ta bënde. Dhe me këtë përgjigje që ti ke marrë, nuk do të thotë që ajo do të lësh gjërat mas dore dhe nuk do të qoj deri në fund rasti që është denoncuar. Por unë e kam të kjo e gjitha, do të them që pse nënës gjyshes tënde ke arritur është postuar një video duke rënkuar, duke gjithë pamje që ne kemi parë, ka arritur është postuar në rrjete sociale. Çfarë mendon ti ose nëna jote që mund të përfitonit me këto publikime? Sepse organet kompetente me këto video që ti i dërgon, me këto video që ti i dërgon, mund të bënin punën shumë mirë. Sepse ti e ke diskriminuar e ke dhunuar dy herë nënën më shumë që i ke punuar në rrjetet sociale. Zonja ka pretenduar dhunën tek pjesa e krahërorit, e tha edhe korespondentin në foton pas kësaj, vetëm do ta shikosh me detaje, kam pjesën e dhunës. Evis, nga urgjenca e policisë të Vjerit, neve nuk kemi asë një raport e pikrize që nëna ka qenë e dhunuar. Ne ecim me raportet ligjore, nuk ecim me raportet që mund të sajoj. Ja, Marcela, të lutem, duket qartë. Tani atë shenjë kush ja ka bërë?
Po? Si njerëz, po? Mund të flasim. Se nuk e kanë direkt Kalinajvis. Të lutem. Qëse ajo ka qenë dhunë, do të dalë në ekspertiza. Jemi disa ajo në moment shifet ajo brenda 24 orëve. Të dëgjoj. A mund të flas pak të lutem se e kuptoj shumë mirë që je shumë dashamirë se këtyre gjërave, po nuk po flet tamam siç duhet. Po. Unë e nxora këtë gjë për faktin sepse mami im para 3 muajsh i është bërë një X kërcënim dhe ka vajtur në policinë e Fierit, edhe nuk e ka fishkëlluar njëri fare dhe nuk ja ka marrë asnjëri dëshminë, pozojnë, edhe hajmiru pafshëm dhe jemi detyruar të marrim avokat dhe tha që denoncimi që ti ke bërë nuk e ka marrë njëri për bazë. Okay? Dhe kjo gjë u bë, sepse prap nuk u morë për bazë denoncimin në nënëstime dhe i gjyshes time, dhe nga spitali u detyrua që nëna ime të dali pa mbushur 24 ore. Pra, e shikon motivin që thonë të gjithë qytetarët që nuk gjejmë drejtësi, teksa trokasim në dyert e policisë? Kjo që nuk është nevojë, unë nuk jam kundra shtetit, po për shtetit, për atë gjë të tjerë, kanë dhirë policë, kanë dhirë dhe policë për të ankuar për policë. Mirë, ja kaloj fjalën pak avokatit të studios. Avokat, duket që janë në studio dhe në opinionin tim dhe në si profesioniste e fushës që jam, nëna nuk më dukesh aq shumë në traumat e dhunës që mund të ketë kaluar. Gjithsesi, ekspertiza mjeko-ligjore është ajo që e vendos vulën, edhe do presim edhe do shohim edhe ne në këtë shtim të dhunës. Mirë, do presim, pra, këtë thotë, ku më duhet të paktën të mos publikoheshin, mjafton që pamjet ja çojë policisë. Nuk është publikimet sepse ju e dhunuat nënën 2 herë që e keni publikuar në rrjetet sociale. Ke avokati. Fjala në këtë fund duket qartë, ëh? Tashi duket qartë, po kjo është në kompetencë të ekspertit mjeko-ligjor për përzaktuar se çfarë ka kush e ka shkaktuar. Cili është shkaku i ama shenja? Nga se cili është mjet? Shenja ka avokat. Shenja ka. Kush ja ka shkaktuar është tjetër. Rrethanat dhe mjetet dhe mënyra se shkaktuar duhet përcaktojë eksperti, se s'mund të flasim për një gjë që ne nuk kemi. Atëherë, do të them diçka, më fal që po të ndërpres. Po. Mam, ata i kërkonin mamit që të dilte nëna kur mbushit 5 orë. Unë jam fizioterapiste dhe pak a shumë disa rregulla i di. Dhe pacienti kur del, edhe unë kur kam dalë nga spitali, më kam dhe një fletë shoqëruese pas lindjes, këto probleme, ose është mirë, s'është mirë, në nënëstime nuk i jep një kartel, ose nuk i jep një fletë dalje, ose nuk i dhonë epikrizën kër ja bënë. Zonjë, të lutem, është regullë, të lutem, në rrasë se në spital paraqitet një person, është detyrim ligjor i spitalit të thrasë ekspertin e fushës, për arsye se aq më tepër që bëhet fjalë për ngjarje dhune në familje, siç po thonë juve, e ka detyrim ligjor institucioni aty të thrasë ekspertin dhe të përcaktojë çfarë ka ndodhur, si ka ndodhur, cilat janë përmasat e plagës apo të dëmtimit. Mund të jetë të vjetra, mund të jetë të reja. Mund të jetë të vjetra e të reja, tashi ne s'mund bëjmë me ekspertin për t'i folur këtë punë, por kjo është në kompetencë të, më falë, është në kompetencë të institucionit të spitali ku ka vajtur nëna juaj, gjyshja juaj. Më duhet ta mbyll. Atëherë, e dashur, ke një thirrje të fundit drejtuar kujt nga kjo studio? Unë nuk kam, unë thjesht dua se është ushtruar dhuna ndaj nënës nga Daja, arsyeja, dhe e mira e të mira dhe është që më të merë shumë për bazë, jo sëmur, jo sëmur, sepse ai njëri që është sëmur, nuk arrin të, do më të bëjë dhe të logjikojnë nga këto gjëra. E kam bërë. A i nuk është sëmur me mena mendore, e dashur, a i vua nga një smundi që po kurohet paraprakisht. Nuk mund t'i marrin për bazë persona që janë me smundje me shëndetin mendor. Nuk është ai vua nga një smundje që po ndjek një terapi. Tani më vjen keq tani, ju jeni me njëri tjetrin dhe zgjeni një gjuhë të përbashkët, duke e bullizuar në forma të ndryshme dhe diskriminuar. Mirë, ta dëgjoj vajzën deri në fund. Të kërkojmë drejtësi ditën e sotme nga kjo studio të gjendet e vërteta se kush nga palët ka të drejta, është dhunuar e moshuara. Mund të falenderoj që të kisha në këtë lidhje. Me sa duket të shkëputur edhe lidhja, falenderoj avokatin, falenderoj edhe opinionistën ton, falenderoj dhe gjithë ata që na kanë ndjekur drejt për së drejti në News 24, në Radio News 24. Faleminderit nga zemra për mbështetjen tuaj me komente në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram. Na gjeni emisionin me zemër të hapur, aty bëni komente tuaja në lidhje me temën e ditës, por njëkohësisht bëni dhe denoncime tuaja për të bërë pjesë e studios emisionit ton. I keni të gjitha mënyrat e kontaktit, qoftë duke ardhur fizikisht pranë zyrave tona, ndodhemi në lagjen Alidemi, Shkoz, ish uzina autotraktorëve Tiranë, ose në
na kontaktoni në numra tan celular edhe fix. Emisionin e plot të dhunimit të kësaj të moshuares dhe përballjen e palëve do ta gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar. Kjo është faqja jonë zyrtare. Ju mund të klikoni mbi temën e ditës, por njëkohësisht mund të klikoni edhe tek emisionet tona ndër vite. Bashkë ndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë më rutakofshim.